Kryeprokurori i ri duhet ta ruaj pavarësinë e tij dhe të mos bjerë në çfarëdo ndikimi, porositën avokatët Vladimir Tufekgjić dhe Aleksandar Novakovski në emisionin e mbrëmshëm Klik Plus në Televizion 21. Sipas Tufekgjićit, vetë procesi zgjedhor i kryeprokurorit ka notë politike, por thot ai është krijuar ambient ndarjesh se po zgjidhet mes të përshtatshmëve dhe më të aftëve. Ai duhet të jetë edhe i aftë edhe i përshtatshëm, deklaroi avokati. Самиот процес, изборен процес на државниот јавен обвинител има политичка нота. Клучната улога на државниот јавен обвинител е да ја има подобноста за соработка со сите овие органи што јас ги кажа. Но, неговата улога е да биде коректор во спроведувањето на законот оној момент кога владата ќе забега. Тоа е неговата улога, ако сакаме веќе да имаме државен јавен обвинител онака како што треба. Sipas Novakovski, qeveria ka të drejtë të zgjedhë kryeprokurorin e ri dhe ai nuk sheh mënyrë tjetër përveç modelit aktual. Por, thot se është kyçe të zgjidhet person që do të punojë në interes të shtetit dhe të prokurisë. Ai do të jetë njeriu kyç dhe do të ketë rëndësi thelbësore për drejtimin në të cilin do të lëviz gjyqësori dhe reformat e paralajmëruara. Државниот обвинител во овој момент ќе биде клучниот човек во кој треба да се надеваме за одредени реформи. Верувајте дека ќе е клучниот човек што може историски да почне да работи професионално, затоа што тоа одмah ќе се види како ќе се одвиваат настаните во правосудството, дали ќе прифаќа во обвинителството влијанија вакви да се прошета некој или не, тоа брзо ќе се увиде. Друго, по мене, мора да има добри менаџерски способности. Ndërkohë, topi tani është e qeveria. Ajo do të vendosë se cili emër do t'i kaloj filtra qeveritar. Pastaj, propozimin do ta dërgojë në kuvent, i cili duhet të zgjedh kryeprokurorin që do ta pasojë Lupço Kocevskin, i cili në dhjetor dha dorëheqje të pakthyeshme. Antarët e Këshillit të Prokurorëve kanë dhënë mendim pozitiv për 4 kandidat. Prokuroren Lençe Ristovska, ushtruesen aktuale të detyrës së kryeprokurores Anita Topallova-Isajlovska, kryeprokuroren Lidia Rajçević dhe gjyqtarin Nenad Savevski. Nga gara ra ish gjyqtari penal Vladimir Pančevski, ndërsa kryeministri Mickovski në një intervistë televizive e eliminoi prokuroren Ristovska.